Përveç kësaj një llosje, shpesh nga shteti ynë, zyrtarët tonë, ministrat, kryeministrat, kryeparlamentari, po thotë që po përgatitet një sulm i ri i ngjashëm me Banskën. Unë nuk mendoj që guxon, që ka guxim Serbia që asyn më Kosovë, sepse i asyti para ca muive me kriminelë serb, por duli lagur pjesën tjetër. I kënë sikur në qente në cak. Kosova është shteti i pavarur, i lirë, ka sigurinë e vetë, ka ushtrinë e vetë, policinë e vetë, dhe dhe ka aliatët tonë, që i falimderoj shumë që në kanë ndihmu qysh në pjesë të luftës dhe tash në lirinë e Kosovës, nuk mendoj që guxon të afritet Kosovës.